Përshëndetje, mirëmëngjes gjithë televizionistëve nga Holland Cup Junior, mirë se vini në transmetim të drejtë për drejtë në Report Televizion, mirë se vini edhe mëngjesin e sotëm në emisionin Shtypi Ditës dhe ju. Në një spart me titull resort gazetave për ditën e premte dhe datën 8 mars të vitit 2019, duke uruar gjitha grave, nënave dhe vajzave gëzuar 8 marsin pra ditën ndërkombëtare të gruas. E nisim me gazetën shqiptarja.com. Në një me kryeartikullin së parë dhe më pas edhe zhvillimet që janë të pasqyruar në faqen e parë. Ekskluzive abuzimet e lëvizjes socialiste për integrim. Dosja 2 e Dash Xhikës në gjykat, 36.8 milionë euro dëm me rrugët. Përfundojnë hetimet për ish drejtorin dhe dy zyrtarët e lartë autoritet rrugor shqiptar, i jatë gjitha shkeljet për segmentin Tiran-Elbasan nga Elton Qyri në rezonin në faqen 7. Kalojmë në pjesën e sipërme, është po ashtu një material ekskluziv, Glauk Oldashi, në gjurmët e babait tim, edhe unë në politik. Djali 19 vjeçari, një prej ish eksponentëve të lartë Partisë Demokratike Sokol Oldashi, fletë një intervist ekskluzive për shqiptarja.com, duke paralajmëruar një impenjim në politik, cilë është mendimi ti për liderit kryesor të politikës shqiptare, çfarë mendon për opozitën dhe vendimet e saj aktuale, cila është trashëgimia politike që i ka lënë babai i tij i dashur dhe vizionet e tij për të ardhmen nga Aurel Pepa, lezoni në faqen 5, çfarë thot pra Glauk Oldashi. Okay, do të kalojmë në të tjera zhvillime. Editorial nga Carlo Bolino, protesta rrezikon raskapitjen opozita përballë dy rrugëve në 16 mars. Do shohim pak më vonë edhe në brëndësi editorialin nga Carlo Bolino. Zbardhen diskutimet, shkarkimi Antoneta Sevdarit trazon këshillin e lartë të prokurorisë. Si e pritën antarët, KLP shtyn vendimet për largimin Antoneta Sevdarit dhe Petrit Fushës, Alfred Balla, shkarkimi i saj humbje për drejtsin nga Adriatic Doçi lezoni në faqen 8. Opozita Basha kundër Berishës të zhbën ndryshimet kushtetuese të vitit 2008. Paralajmërimi, Rama Bashën e pret një tjetër humbje, qeveria nuk ikën me dhunë. Tensioni politik, Danielson, opozita po minon integrimin, s'ka shenja për dialog. Janë hedhur hapa kyç në reformën në drejtësi dhe në luftën kundër krimit. Kreditimi, sillve prosh kur s'ke mundësi për të paguar kredin bankare, zbardhen rregullat që pranojnë bankat për të negociuar me klientët e vonuar, çfarë duhet të dini para se të filloni bisedimet. Këndi ekspertit, si llogariten pensionet e mësuesve, pedagogëve dhe akademikëve. Fadil Kepi sqaron Report Televizion procedurat, dokumentat që duhen dhe rastet specifike. Në përgjithësi në faqen 6 e theksova pak më sipër, do të shohim pak me detaj editorialin nga Carlo Bolino, që ka të bëjë me zhvillimet politike në vend. Protesta rrezikon raskapitjen opozita përballë dy rrugëve në 16 mars. Vjen edhe nga faqja e parë. Ashtu sikur se ndodh me një fest të vitit të ri, në fund të spektaklit të fishekzjarëve, jeta kthehet më ngadalë në rutinën e saj. Basha dhe Kryemadhi, duket se i kanë konsumuar në pak ditë e të gjitha së bashku, armët në dispozicion të tyre dhe tani duhet të mbajnë gjallë një betejë të rezistencës, e cila rrezikon të jetë gjatë dhe raskapitëse, pa patur një diçka që ta ofrojnë në një tryez negociatash të mundshme. Ultimatumet në politik nuk rezultojnë kur fitues, në rast se nuk ke mbajtur në dorë edhe diçka që të lëshosh, për shembull ti mbanin mandatet parlamentare duke bërë vetëm kërcënimin se do t'i digjnin, kjo mund të ishte një lëvizje më efikase se sa të nxitonin ti dorëzonin. Ultimatumet në politik pra nuk rezultojnë kur fituese, shkruan ndër të tjera Carlo Bolino. Okej, ne përmbajmë gazetën shqiptarja.com, ishte gjithçka e pasuruar në urin e ditës së sotme. Kaloj me njerë të kë e radhës dhe gjimë gazetën Panorama. Emrat e përfituesve, kompensimi i pronave, afati për dosjet e viteve 93-2013. Janë mbi 6600 dosje me aplikime që ka një muaj afat për të kundërshtuar vlenën e kompensimit. Emrat e pronarve dhe procedurat që ndiqen nga faqja 17 deri në faqen 20 për gjithë ata që janë të interesuar. Basha, Rama në grahmat e fundit, do shembim sistemin me një projekt të ri kombëtar. Rama i përgjigjet kreut Partisë Demokratike, Basha sëshmë lideri opozitës. Gjithë gjele zoni në faqen 2.
Kalojmë në zhvillimet tjera në pjesën e poshtme. Sali Rexhepi, Eurofaci e mora mandatin kundër vendimit të PS-s në 1996, biseda me Pjetër Arbnorin. Intervist flet ish deputeti Librazhdit që u futi vetëm nga Partia Socialiste në parlament pas zgjedhjeve të 26 majit. E lezonin faqet 4 dhe 5 në foto Sali Rexhepi duke folur për gazetën dhe majtas në Amik Dokles Servet Plumbi, Luan Hajdaraga dhe Musa Ulqini gjatë fushatës së zgjedhjeve të vitit 96. Djegja mandateve zyrtari Bashkimit Evropian opozita minon integrimin. Danielson jo dhun në protesta, në foto është Christian Danielson. 7 mars i ditë mësuesit sindikata grev nëse nuk rriten pagat. Në Lezhë masakroi mjekun në spital dhe vetë dorëzohet ishte i dehur. Relacioni ndryshon ligji për vettingu në polici, Lesha i Kursejm 260 milion lekë lezoni në faqen 9. Në faqet 14 dhe 15 në Brëndësi do të shohim opinionet e ditës sotme në gazetën Panorama. Do të marrim disa prej tyre, jemi me të parin nga Plumb Nako. Të plotë lezoni në faqen 14, Plumb Nako shkruan pasuria e sharjeve dhe varfëria e ideve. Qeveria dikurshme u përqesh rregullisht për kaosin me policitë private. Kryeministri vuri dorë, në fuqi erdhi një ligj i ri për këtë punë, por disa ditë më parë nga akademia shefi njoftoi tjetër gjë. Lista e gjërave të lëna gjysmë është akoma edhe më gjatë, por ajo që u pa në Akademinë e Sigurisë para disa ditëve tregon se kryeministrit po i zvoglojnë gjithmonë më shumë shënjestrat për t'u anatemuar dhe rëndësia e reformave për t'u njoftuar opinionit poshteron, shkruan ndër tjera Plumb Nako, ish drejtues policie. Po në faqen 14 Joana Gjemali shkruan reflektime mbi ditën e grave. Do të kalojmë në faqen 15 në këto momente për të parë opinionin nga Fatos Lubonja. Pse euroburokratët perëndimor janë pjesë e problemit, jo e zgjidhjes, shkruan për Fatos Lubonja, do të shohim eksaktësisht për çfarë bën fjalë. Në këtë përpjekje, ata kanë të përbashkët me autokratët pro-perëndimor të Ballkanit edhe nevojën e ruajtjes së narrativës së tranzicionit si ideologji pushteti, mbështetjen e njëri tjetrit, duke ngritur alarmin e rrezikimit të kësaj narrative, që u afaturojnë lëvizjeve që i etiketojnë si populist të majtë dhe të djathtë, apo efekteve të gjeopolitikave të vendeve armike si Rusia, por kurse si gabimeve të rënda që kanë bërë gjatë këtyre 3 dekadave, edhe qëndrimi fundit ndaj opozitës shqiptare si gjoja penguese e përparimit Shqipërisë drejt Evropës, duhet parë si produkt i këtyre nevojave, shkruan ndër të tjera pra Fatos Lubonja. Në opinionet e ditës sotme, përfundojmë dhe gazetën Panorama. Me njerë do të kalojmë tek MAPO. Dhe me kryer artikullin, Christian Danielson, pra zyrtari i Bashkimit Evropian, është në foton kryesore. Mesazhi i BE, Danielson, Shqipërisë po i bëhet kurth në prag të negociatave. Drejtori për fqinjësi dhe zgjerim në Bashkimin Evropian, Christian Danielson, e konsideroi fatkeqësi që Shqipëria gjendet në kurth dhe munges stabiliteti. Kritika opozitës për djegjen e mandateve dhe thirrja mazhorancës për angazhim në dialog Basha, zgjidhja është largimi i Ramës dhe zgjidhjet e lira dhe të ndershme. Rama po punoi për të hequr baltën që hodhi opozita, lezonin në faqen 3, çdo gjë që ka ndodhur me politikën gjatë ditës së djeshme. Pa opozitën, Kuvendi i Kosovës miraton platformën e dialogut me Serbinë. Platforma e Prishtinës me 11 parime paraqet qëndrimin zyrtar të shtetit Kosovës për dialogun. Intervistat 8 mars i grave të vendosura, flasin Klodiana Lala dhe Luiza Gega, personazhe të jetës së përditshme në Shqipëri, që luftojnë me sa mundën që ky vend të jetë sa më i mirë për gratë. Anketa OSBE-s dhuna ndaj grave dominon shoqëritë në Shqipëri dhe Kosovë. Rreth 16 milion gra në rajonin e Europës juglindore kanë përjetuar forma të ndryshme të dhunës gjatë jetës së tyre nga mosha 15 vjeçare. Probleme të shumta edhe për gratë shqiptare.
Samir Tahiri pa ndehur dje sërish para gjykatës. Procesi, gjykata apelit për krimet të rënda rrëzoi prokurorin që ankimoi vendim në shkallës së parë për afatet hetimore të Samir Tahirit. Avokati Tahirit do kërkojnë pushim në çështje se lexoni në faqen 4. Suplement më apo shëndet, flet mjeku urolog, jekur rrezikohen meshkujt të preken nga kanceri i testikulit. Raporti, 1 në 3 persona mbi 65 vjet shpreket nga humbje dëgjimit. Studimet, frutat dhe perimet që luftojnë infeksionet dhe mbrojnë trupin. Mbetemi tek MAPO me të tjera zhvillime. Tirana hesht, Shpëtimi Drizi reagon ndaj Pavlopulos, shekulli i shqiptarëve. Është vetëm çështje kohe të pranoni dhe çështjen çame që sot po e përdor, jo si plak jurt me thinja në fushat elektorale të Greqisë, siç pranuat pas 20 vjetësh me marrëveshjen e Ohrit. Koment Brexit është ferë nga Harold James. Tjetër koment, sheri Franc-Itali teatral dhe i rrezikshëm për Europën. Opinion nga Pano Soko, investitorët e huaj nuk tremben nga protestat, por nga qeveria, të plot këtë opinion e lezoni në faqen 7. Përfunduam edhe gazetën MAPO. Kalojmë tek tema për të parë numrin e ditës së premte dhe datën 8 mars. Jemi me kryeartikullin në fotën kryesore janë pra, siç e shihni, Monika Kryemadhi dhe Lulzim Basha, projeksioni një opozite që po shkondrit shuarjes. Analiza se çfarë pritet të ndodhë me PD-n dhe LSI-n. Edi Rama, çfarë i kërkova Bashës në 17 maj, po të mos kishte LSI, nuk do të kishte shitblerje të votave në Shqipëri. Djegja e mandateve Bashkimi Evropian në shuplak PD-LSI, opozita të kthehet në kuvend, po minon integrimin, sot Shqipëria gjendet në kurth nga mungesa e stabilitetit. Apeli rëzon prokurorin për Samir Tahirin, avokati, prokurorët kanë servirur në media dokumentet të deformuara. 390.000 shqiptarë kanë marrë nën shtetësit Bashkim Evropian që nga viti 2002. Antena brënda familjes është një rubrike përdiqme, jari justifikon ike në lullit që të ejnëten për Holland. Selam Fiqori dhe kurset e analfabetizmit në komunizm. Mero Baze shkruan në mbi frikërat të paqëna për imazhin dhe stabilitetin e Shqipëris. Nga Eliru Zeiri kënë në cilë zoni shërbimi vyër për Shqiprin i qytetarit Edi Rama. Iva Tiqo shkruan në për budalaçkat që nuk e din sa e bukur është bota për te i leckave. Dhe së fundin nga Alfred Peza, armiku i opozitës nuk është Edi Rama, por koha, faqet 8 dhe 9, si çdo ditë i gjeni opinionet e ditës sot me tek gazeta tema. Okej, do të kalojmë njërë tek dita. Kërë artikullu është material ekskluziv nga Spartak Braho, si që kemi edhe në ekran, Berisha agent e sfidoj me këtë dëshmi. Braho publikon raportin e operativit të sigurimit Ali Anadoli. Ky është personi që e ka rekrutuar Berishën në 1967, lidhja me UDB-n në përmjet vjehrit Recepit, UDB dhe shërbimi francez e ndihmuan për të marrë pushtetin. Akuza e rënde deputetit, ish kryetari Komisionit të Sigurisë Kombëtare për ish kryeministrin dhe ish presidentin e Shqipërisë, mbaj përgjegjësi të plot për këto që po deklaroj sot në dita, ftoj Berishën ti përgënjështroj, disponoj dëshmit me shkrim të ish operativit, jam në djeni të deklasifikimit të disa dokumenteve të UDB-s të cilat vërtetohen nga ish kundër zbulimi shqiptar, shkruan ndër tjera për Spartak Braut, plot e lezoni në faqet 2 dhe 3. Marenglen Kasmi, kryengritjen da i vidit dhe përpjekjet e ti për turi këtyre në Shqipëri. Publikojnë për ertë parë dokumentet nga arkiva Gjermane për ardhin e princit në Shqipëri, kush ishte gabimi më i madh i vidit. Në brëndësi, biset me Edlira Gjonin, gruaja shqiptare është e përkushtuar deri në vetmohim. Intervista më i kom zeqo kulti paras dhe shqitja e hënës. Kalojmë në pjesën e sipërme. Problem nuk janë protestat, por ata që vranë dhe janë të lirë. Një analizë për turin e Ramës në Itali për të pastruar imazhin e Shqipërisë, cila është e vërtetë e luftës civile që pritet të ndodhë.
nga Arben Duka, djegja mandateve mund të shpëtoj Shqiprin. Njësin aplikimet, afatet dhe kriteret për të fituar bursën e studim dhe lezoni në fashën 14. Kjo ishte dhe Gazeta Dita. Urën pas edhe këtët përdiqme, do të kemë mundësi që timit fokusuar në këto momente tek koha jonë. Bashkimi Europian Ramës luftoni krimin dhe korupcionin. Ndërkombëtarët kanë filluar të kuptojnë se problemi është qeveria, por diplomacia ecën nga dalë dhe jo si vrapi protestave të opozitës. Rëndësi ka që ndërkombëtarizimi krizës politike mori dhen dhe duhet që kryeministri Rama të ulet për zgjidhjen e krizës duke larguar autorin e krizës, që është pikërisht ai, Edi Rama. Nuk e mbetur pra tek kryeartikulli. Drejtori i përgjithshëm për fqinjësi dhe zgjerim në Bashkimin Evropian deklaron: Shqipëria duhet të luftojë kundër krimit dhe korrupsionit për të na bindur në qershor, nëse duhet të japim negociatat apo jo. Pra, Bashkimi Evropian nuk ka çelur asnjë negociat siç është deklaruar nga qeveria, por Tirana zyrtare është në test për në qershor, në faqen 3 lexoni të plot kryeartikullin në gazetën Koha Jon. Presidenti Meta takon ministrin Duncan, roli i Britanisë kyç për stabilitetin e Ballkanit. Në foto për presidentin e Republikës Ilir Meta me Sir Alan Duncan, ministër për Europën i Britanisë së Madhe. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha, Rama një kufon politike, qëllimi i ynë shembje e këtij sistemi kriminal. Kryeministri Rama Basha nuk përfaqëson opozitën në zgjedhjet e ardhshme, opozita humbet thellë. Nën kryetari i Partisë Demokratike Edi Paloka nuk ka asnjë alternativë tjetër për opozitën përveç protestave. Procesi ish ministri Sajmir Tahiri drejt pafajësisë nga gjykata e krimeve të rënda. Intervist, ish ministri Bushati, dialogu është vetëm një rrugë që mund të trajtoj këtë situatë sui generis. Arbitrat FSHF zyrtarizon pezullimin e kampionatit, shtyhen të gjitha ndeshjet. Analiza vjen nga Andi Bushati, jo vetëm rrethim kryeministrie, por bojkot dhe djegje bizneseve të oligarkëve të Ramës, e lexoni në faqen 2. Deklarata Petrit Vasili, nuk ulemi për dialog me kriminalët e veshur me pushtet. Ishte gjithçka edhe për gazetën Koha Jonë. Në fakt, pam numrin e ditës së premte dhe do të kalojmë tek Telegraf. Kemi në ekran gazetën Telegraf. Eksperimenti ndërkombëtarëve me reformën në drejtësi. Flet ish ministri i drejtësisë Eduard Halimi, pritshmëritë për reformën, mungesa e gjykatës kushtuese dhe të lartë, vota dhe SMS-të e deputetëve të inkriminuar, krimi i SPAK-ut dhe BKH-s, imuniteti dhe dorëzimi mandateve nga opozita, dhe pse gjykata evropiane mbetet filtri vetëm i së drejtës, së shpejti do jepen dy vendime që do të tronditin vettingun. Lezonin faqet 4 dhe 5 për gjithë kryeartikullin qëndrimin e ish-ministri i drejtësisë Eduard Halimi. Kryeministri Rama përgatitet operacioni fshesa në administratën publike ndaj në punësve që nuk janë votuesit e rilindjes. Protesta e 16 marsit ja udhëzim të opozitës për organizatorit, në orën 11 pritet të mblidhen 100.000 qytetarë nga gjithë vendi. Zyrtarët Bashkimit Evropian dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës në Tiranë, Danielson nuk ka shpresë për dialog i Institutit Amerikan, dorëzimi mandateve, mbrojtje e vlerave demokratike. Arsimi universitar në kaos, sondazhi 43% e të rinjve duan të largohen nga Shqipëria. 54% deklarojnë se paguajnë për provimet dhe 70% deklarojnë se asgjë nuk ka ndryshuar për mirë. Ja ku shpo i grabit milionat e universiteteve. Amnisti për hipotekimin e pronave, brënda 20 prillit shkrien a Luizni, ZRPP dhe pronat duke kryuar agjensin shtetrore të kadastrës. Rruga e arbrit dhe skanimi në dogana marin 25 miliard lek e lezoni në faqen 6 dhe 7. Emigracioni ja ofertat nga Franca, Italia dhe Shtetet Bashkuara të Amerikës. Qeveria franceze ofron bursa studimi për master dhe doktoraturë për studentët shqiptar. Deket e studimeve dhe dokumentet, Italia ofron 2000 vende pune,
jashtë specialitetet dhe kompanitë, njoftimi përfituesit dhe lotarisë amerikane, çdo gjë në faqen 10 për ata që janë të interesuar. Aktualitet, boshatiset vendit 390.000 shqiptar marrin pasaporta europiane. Gëzim Lojdia, inaugurimi muzeut të Kadri Hasbiut. Mjekësi, rreziqet nga mungesa e hekurit dhe artriti urik. Kemi në këto momente edhe suplementin pena shqiptare. Xhevair Spahiu, poet i madh, Namik Dokles, sjell romanin Dashuria, poezi, Ali Aslani, Petro Marko, Ferit Lamaj. Alfred Uçi, në këtë botë erdhëm duke qarë, Eva Gjoni, Jovan Bizhyti, Piro Loli, Gaqo Veshi, Arben Duka. Poezi dhe se nga Qomora, Agoli, Poradeci, Kadare, Keko, Gjeka, Petrit Ruka dhe Naim Frashri. Poezi nga Mimoza Qobo, Vojsa Vanelo, Kastrio Caka, Albana Petani, Plumba Hmeti dhe Adriatik Jace. Opinione dhe komentet e ditës nga Pandeli Majko, Ministri Diasporës, mund të lezoni, e kam nderë të jem kryeministër i socialistëve. Rajna Kovaci shkruan misioni ynë për 8 marsin. Më jep një përqafim është opinioni nga Sami Miloshi. Oke, përmuam edhe gazetën Telegraf, gjitha detajet e pasqyruara në faqen e parë në këtë të përditshme, do të zhvendosemi në gazetën sot. Në qërëm numër e ditës së premte dhe datën 8 mars të vitit 2019, në fotën kryesore është Ilir Meta, Presidenti i Republikës, futja e deputetëve të rinë në parlament, alarmon Ilir Metën. Hapet rruga për izolimin dhe shkarkimin e presidentit, ja reformat që pritet të miratohen. Edirama, goditet e fort Ilir Metës, fenomeni blerjes së votës u fut nga LSI, këtë gjë e din edhe zogjt, edhe luanët që jetojnë në Tiranë. Brukseli kërkon arrestime të bujshme brenda qershorit, zbardhen kërkesat për drejtësinë dhe qeverinë, pritet fortunë në radhët e pushtetarëve, lexoni në faqen 3. CIA ja si manipuloi rezultatin zgjedhor gjatë regjimit komunist dhe propaganda që bëhej mes forceve të armatosura. Pensionet e ushtarakëve, Thoma Konduri, presim zgjidhje nga drejtësia e re, tre rrugët që do ndjekin për të rëzuar vendimin e zaganjorit. Komentet e analizat e ditës nga Bardil Bejko, Lulzim Basha i dashuruar marrëzisht me datën 16. Nga Besi Bekteshi, mina dhe kurthe që integrimin kanë qëllim. Shqipëria ku po shkon është komenti apo analiza nga Zenel Çeliku. Shohim disa zhvillime të tjera në gazetën sot. Bashkimi Evropian, tjetër shuplak Bashës dhe Kryemadhit, djegje mandateve minon integrimin, po pengohet zbatimi reformave. Shtojnë dyshimet se pas opozitës fshien rusët edhe Tusk je palarmin mbi ndërhyrjen e Moskës në Ballkan, ja si Putin po piketon të korruptuarit. Opozita dela për kundër çeljes së negociatave Basha e turpshme nëse Bashkimi Evropian na pranon në këto kushte ku ndodhemi. Basha Kryemadhi, frik nga shkrirje e partive, pa di në kolegjin zgjedhor për futin e emrave të rinë në parlament, juristët rëzojnë alibit. Hynë në fuqi udhëzimi i ri për tatimin mbi të ardhurat, ja se paguat nga normat tatimore të dividendi e borxhi i keq. Përfunduam edhe gazetën sot, kalojmë në këto momente tek Bulevard, është gazeta e para fundit për ditën e sotme, është një gazetë që del dyer në javë të martën dhe të premten, vetëm në disa qarqe, në Durrës, Elbasan dhe Tiranë. Zëvendës kryeministri Erjon Braçe për një orë shkun nga themelet gjithë institucionet në Durrës. Pra pas skenave të shkarkimit të drejtoreshës së arsimit në Durrës, rikthimi i mundshëm i lindjes, a do përplas Ramën me Braçen. Aktualitet, ditën e hënë pritet të mblidhet Këshilli Bashkiak i Durrësit, ja pikat e nxehta ku do të përplaset opozita dhe majoranca. Tiran Danielson, Shqipëria gjendet në kurth, djegja mandateve minon procesin integrues. Editorial nga Artura Jazi, opozita i trajton shqiptarët si dele. Opinion nga Skënder Kapiti, përderi sa rezulton kështu, urgentisht të shkarkohet presidenti i Kosovës. Dijemi edhe me dy zhvillimet fundit, Durrës, dogana e Durrësit drejt formatimit të plot dhe largimeve masive të personelit. Elbasan, socialistët konfirmojnë kandidatin për bashkinë e Belshit.
Okej, përfunduam dhe gazetën Bulevard në numër e ditës së premte, së fundi kalojmë tek Panorama Sport. Do marrim edhe zhvillimet sportive të ditës së sotme, do të jemi të fokusuar edhe me zhvillimet pra çfarë ndodh me futbollin në vend. FSHF ndal kampionatin, Duka takohet me Ramën. Dhuna në stadiume, Federata në ndeshjet e javës të hënën debat me të gjitha palët. Kryeministri dhe presidenti FSHF-s bisedë për policin, edhe zoni nga faqja 2 deri në faqen 5. Presidenti Kamzës, Çarri, janë penduar, i kërkoi falje arbitrit. Rinovimet, kontratat të Tirana, dridhet gjysma e skuadrës, në fotur skuadrë e Tiranës gjatë një seance stërvitore. Opinion nga Gzim Sinemati, çishte kjo dhun zoti president, i madhi fletë si UEFA-s kërkon agresorin. Opinion nga përparim Kabo, Panajot Pano është historia, ndaj nuk mund të harrohet. Skënderbeu ndizën shpresat në kas, sinjale pozitive nga Lozana, jep se korçarët mund të fitojnë betejën me UEFA-n. Kombëtarja vjen qose UEFA-n ban peng Panucin për Mavrain. Së fundi do të kalojmë edhe tek zhvillimet e sportit europian. Liga e Europës, Interi ngec në Gjermani, hysaj dhe Napoli super. Spanjë shërte Reali, Ramos, Perez më paguaj dhe iki. Juventus, Allegri bën paqe me Anjelin kokën tek Atletico. Gjermani, Hummels dhe Müller sulmojnë Lëvin pas përgjeshtimit e lezonin në faqen 21. Ishte gjithë çka nga zedën Panorama Sport dhe kjo ishte gjithë pasyre shtypit për ditën e sot me premte 8 mars 2019. Ok, në këto momente të në duhet shkëputemi, pak sekonda reklama, shumë shkurt, i rikthehemi me njërë së bashku për të njësër komunikimin për temën e ditës, për mjetë telefonatave në studio, komenteve në rjetët sociale. Sot është 8 marsi dhe të në mënjan politikën do të lasim për ditën ndërkombëtarit grave. Me njërë pas pak. Ne jemi rikthyer në studio, vëmë transmetimin e drejtë për drejtë. Është kohë dhe momenti që të nisim komunikimin së bashku me telefonatave. Numri i telefonit është ai zakonshëm në ekran 044 417 777. Sot le të themi me që është 8 marsi, edhe një herë uroj grave, nënave, motrave, gjitha femrave shqiptare gëzuar 8 marsin, pra që është dita ndërkombëtare e gruas dhe kemi vendosur që lëm pak më njan zhvillimet politike ato të përditshme që nëse dëshironi edhe mund të komentoni, por të fokusohemi më mirë te 8 marsi, tek gruaja, tek femra shqiptare, ju pyesim, a janë vlerësuar, a janë të respektuar, a janë të trajtuar si duhet apo edhe sa duhet gratë në shoqërinë shqiptare. Shpeshherë ne ndoshta nuk e vlen të kujtojmë në këtë ditë sotme, por kemi parë edhe krime në familje, bashkëshorë që kanë vrarë bashkëshortet e tyre dhe ngjarje me të vërtet shumë të tmerrshme. A ka rolin e dur gruaja në shoqërinë shqiptare? Për këtë diskutojmë gjatë ditës sotme. Përshëndetje, mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, urdhëroni. Po, mirëmëngjes, përshëndetje, nderuam. Të përshëndes. Sot flasim për gratë. Mirë, Pierre. Gëzuar 8 marsin të gjitha nanat e motrat e gratë shqiptare. Po? Edhe ishala me men në kokë për kra familje se nive dhe burra dhe të kafrëm dhe tyre, sepse gratë me thonë drejten detyrimisht duhet respektohen edhe pak a shumë. Po, a vlerësojnë dhe respektohen sa duhet në shoqërinë tonë? Shiko, në këtë kohë të fundit me thonë drejten janë respektua dhe janë respektua dhe janë dhënë drejta më shumë dhe për mandimin tim këtë kohë të fundit, sepse gati ka në shkuet dhe të shot që nuk po pyshin fare, asë për burrat, asë për familin, ka gra që nuk e shkojnë kokën fare, dhe thotë kom ligjin, kom shtetin, bukur shumë. Por, ama, gruaja duhet respektua dhe duhet të falënderuar sepse është tylla kryeso e shtëpisë. E fëmijëve të njerëzve të shërbimeve të tjera. Tash do të dal pak për politikë 5 minuta. Po, shumë shkurt për politikën që më jova një dy gazeta diku kishte sindikate e shqiptarë thoshte të dalim të futim në grevë rrugë nëse nuk na rritën rrogat. Për mësuesit, po.
Po, për mëshoshit. Për mendimin tem, mëshoshat kanë rogën të plotës, për sa punë bojnë mëshoshat, i dhonë 5 ditë mjau, në 3-4 orë mëshim, aty kafe më apet, edhe dhe shkojnë punë. Ja, nuk është aqe thjeshtë, nuk është aqe thjeshtë. Meren me gjitha ta në zënës përgatiten edhe në shtëpi e tjere tjere. Nuk është aqe thjeshtë, më beso. Andi, do të flasim me kom tokë në krashim me atë që punën në fasole gjithë ditën 8 orë të italioni është të greku ose të amerikani e me 240.000, 250.000 lek 5 omë të rokë. Edhe jo ka familje, ka fëmijë, ka arsua dhe këtu pënu në hedhme në Brezik, aty të konë norma, po ti se ko anë verojsh, aty të konë... Po mirë, pra mirë, nuk mund të krasojmë punën në arsim apo mësuesin me punën në fasoneri, janë tjetër gjë. Respekte për dyja punët, absolutisht, por janë tjetër gjë. Me gjithë tani, edhe është në gjëva po avata të tushtarakve, dhe të tushtarakve, thamë neve i kërkojmë shtetit në rishë progat. Po që do në tajnë tushtarakve? Ata në kohën e partijëshën bërëse kanë pasë në normën të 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 falenderoj për telefonatën që të mos zgjatem më aq shumë, flasim për 8 marsin sot, shpresoj dhe besoj që do të na telefonojnë edhe gra dhe nëna që t'japin mendimin për ditën e sotme, si ndihen, a janë ato të vlerësuar të respektuar në shoqërinë shqiptare, por edhe gjithë ata burrë dhe meshkuj që do të na telefonojnë patjetër që do t'japin mendim për këtë që ne diskutojmë sot. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Të përshëndes, ç'më thua për temën e ditës? Sinqerisht është një ndër temat më të mira që këtë e këtë përgjegjit e misionit dhe nëna shqiptare vlerësohet dhe duhet të vlerësohet, ka qenë vlerësuar gjithmonë, prandaj i urojmë ditën më të bukur dhe të gëzojnë gjithë nëna shqiptare. Por, do të më falish, me që jemi në këtë emision, po? Japë në vritet vogël jo për nënat, po për drejtuesit. Për drejtuesit e kujt? Shtetit? E bashkisë Kamës. E drejtuesit e bashkisë Kamës apo Tiranë? Tiranë, oke, okay, hë? Kanë bërë një rrugë për shinat e trenit të uzina Dinamo e re. Po? Dhe në mëtim. Vjetë u hapë, u asfaltu, si vjetë është ka shkatru pa pre asfaltin fare, që nga ure në kusht. E deri po shkonë dhejtë e spitali Ushtarak, vetëm shkatronë njëherë asfalto, tani ka fillu erion velia duke shkatruar, me fat dronë, nuk pres asfalt. Nuk kam parë, në kime të botës, mos presi asfalt, e ka shkatruar asfaltin komplet. Pa u boj një ditë. Kush i pagun të pare, si erion, që delë të nditën në televizorët tuja, sa si që mor për njëri të drejtoj? Dhe në mëtoj për para jush, që kjo vlerë paraja të vjetë në garkim, erion velis që shkatrim i madhe ekonomi shqitarve. Që dele mashtron njërë të një pëmër, po, një shqiptar ka mbjedh 150 pëmër, 150 fisha mjellë për një ditë e mërë të e një ditë pune. Ti mburët për 6-4 vite do mjellë 20.000 pëmër, po kuj ka të pëmër të tesa mërë? Jo, 20.000 a i thot ke 100.000, 200.000, ku di gjonë qa, 20.000 janë pak. 100.000, 300.000, pa i s'ka vend ku me hedhë një kokërmoz të një lepemo. Unë jam a i që i e garantohë që asë në lojtë teme nuk ka, plepa që dalim një gjdo kohë, dalim natyre, vetë mos e përbunot ove se telë këta duhet të janë a për. Në e qartë. Katastrofë mërë, të mashtrojë shqitarët, të njëri mërë. Unë është shumë i dëshim, po të teme dhe njëherë, është shumë i dëshim të njëli. Erdi me lbizën njatë, me dorën e barë, me dhuzat e barda dhe dorën me gjakë të kushë në shqinë. Në qofë se e këni ngjekë që mboli me këtë njëri ju. Morë një vilë të rrugë në bazoni që sot e ka... E, po thoni për mjaftin? Për mjaftin. Okej, shkurt lutëm, shkurt që të marrin tjera komunikimet, lutëm. Një njëri pata ardhura, arritë të marrin, mos që kësha gabim, rrës 3.000 dolar me qera mujore atë shtimë. Se ka që jepet ajo, ka që ka shtimë në shpija të jetë. Okej. Dhe që bizë sot nga vjerë kryetar bashkje dhe nesër mund qëtë edhe më latë. Nuk është shqiptarë të njëri, që bëmë se punër, shkatronë ekonomija shqiptarëve. Okej, dekord. Bëmë si një varë.
Dekor, mirë, të përshëndes. Ju lutem të mos zgjatemi edhe kaq shumë, të përqendrohemi tek një çështje apo ja edhe dy jo kaq shumë. Flasim për ditën ndërkombëtare të gruas sot për 8 marsin, në janë vlerësuara gratë në shoqërinë shqiptare. Lulzim Mehmetas komenton po. Liliana Torishta shkruan, mirëmëngjes Sandi, thotë, ju uroj gjithë grave kudo që janë gëzuar festën e 8 marsit, të gëzuara qofshin thonë gjithmonë. Andi them se po, thotë, janë të vlerësuara gratë. Sokrat Lamaj komenton, ju uroj gjitha nënave, grave, motrave dhe vajzave shqiptare, thotë, kudo që janë gëzuar 8 marsin, për të vlerësuar, thotë, duhet të vlerësohen. Vojvoda e Vermoshit komenton, shoqëria shqiptare, thotë, nuk e një fjalën vlerësim, emri ma, thotë, është fjala nën, dhe shumë nëna, thotë, vriten dhe qajnë nga fëmijët e vetë, thotë, sa mallkim. Për gjitha nënat, motrë dhe bashkëshortit, gëzuar, thotë, edhe gëzim në zemër paqi. Pashuk Malë që shkruan Andi, thotë, çfarë balte po pastron, thotë, ky baltosur, e ka për kryeministrin Rama për asturin që bëri në Itali, pra dhe në emisionet atje. O jemi marrë telefonat e radhës në studio, përshëndetje. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi. Të përshëndes, që më thua për temën e videos sotme? Unë flas nga Shkodra. Nga Shkodra. Shiko, në radhë parë unë të uroj gëzuar 8 marsin. Faleminderit, unë jam një grua dhe onë, por me thonë të drejten, të drejten, gratë e kanë kuptu edhe në ryshe, sepse kjo liria, këta e kanë kuptu disa, që mos me pytë burin, mos me pytë azja, me bon liri qatë dushti. Nuk me duke të liri kja, sepse kam rasi njërzit e mi, që i ka shkatru jetën gruja burit, edhe prap ligji, policia, e besën grunë, e besën burin, ligji është i barabartë. Po? Edhe kështu që e thamë, edhe ligji me kanë i barabartë, jo vetëm liri i gruja, bojnë qatë dënë, edhe burit nuk e... Mirë, shko, ju zonjë, ndjeni e vlerësuar në familje, në shoqëri, a bëndot atë që do të bësh, ditë bësh e tjere tjere, si? Po, po. Shumë e vlerësuar. Faleminderit burrit që më vlerëson kaq shumë. Shumë mirë. Po në shoqëri, po në shoqëri, përveç në familje, në shoqëri domethënë, në ambient e punë etj etj. Unë shoh që ka edhe të vlerësuara, por unë shoh edhe gra që janë dinë jetën burrit. Po, këtë e kuptova se me këtë nisë diskutimin. Po, kjo më shqetësoi mua sepse di disa raste, prandaj. Edhe të fatë ju uroj gjithë grave, po dashuria nuk është vetëm për një ditë. Po, tjetër. Që dashuria fashi gruas është gjithë vitin. Absolutisht. Mirë, të falenderoj edhe njërë gëzuar 8 marsin, shpresoj në telefonojnë sa më shumë zonja sot. Urdhëroni. Ana, përshëndetje. Përshëndetje, të dy shumë mirë. Gëzuar për shumë vjetë nënave të botrave të materiale shqiptare, ditën e 8 marsit. Po, tani ti që më thua, ne ju pyesim, a janë vlerësuara të respektuara në shoqërinë shqiptare gratë? Që shkohën e verit, grave të arvane drejta e barabar me burën. Dhe gjitha sferat e jetës. Mërësa, Sali Berisha edhe regjimi ti, edhe në vazhdim e te i kalej pak. Ata gratë e kanë te i kaluar shumë më te për të drejtë e gjuhë pavon e drejtë atyre. Që të nga shë shkash bra, mbi të gjene që jetë veti, dikur të përplasësh. Pra me përplasën gratë, sëpse nuk janë gjithë shka gratë, gratë janë shenjë njërzore si burat, edhe dhëtë këtë drejtë e barabartë me burin, maksimalisht, sëpse burin e ty me shpisë, edhe gjuhë e pjesë, mëjmë se e shpisë. Përsa përket, ka shkizën përsa përket gjerat, përsa përket politikës. Po? I dashu e amë në... Ajo lëndja mandatëve nuk është diskatisht. Ajo është strategi e sofistikume e ardhur nga gjendë e të huri. Basha tha dje duhet shëmbur i gjithë kjo sistem, tha, i gjithë kjo sistem kriminal, foli dhe pra të ndryshimet kushtetuese të 2008-ës që kanë qënë me probleme. Për vjetët e veta, për trafin e detit, për rrungë e komit, për 40 që vrauat, që së pasurën në gjukat në eraj? A pëse nuk ka pasurën, me pasurën i përshën? A kërë përshën, a këmi të lumbace, e sëllë dhe ishë,
edhe solidarisht ai kemi në durit. Atë të dëmë, këtu ka të boni strategi të sirkuitës, ministria janë edhe shteti. Këtu të tjerë këmë kujtës, sepse leqishtë nuk e lejëm këtë të putën parlament. Ka logaritë më ufu gjithë parlament, ata s'ka në nga lista, edhe të bëjnë dy luftime. Luft nga jashtë, nga jashtë rruga, luft rrugash, e luft parlament. Që të shpetërin nga bemat që ka bëhë për 30 vjetë. Okej, okay. Mirë. Sepse ata i të rishtën spaku, i të rishtën dëqia, i të rishtën zhëtë e lija, se ka në këmë shumë zhëtë e lija. Okej, okej. Nga këtë dhime, dhim tonë. Ju përshëndes. Mirë zotit, përshëndes. Përshëndes edhe unë, ju lutem edhe një kërkesë kam që të mos zgjatemi kaq shumë, të jemi të fokusuar tek tema e ditës, për politikë kemi diskutuar shumë ditë në fakt, saqë ndonjëherë na thoni që u lodhëm edhe me politikën. Flasim sot për festën e 8 marsit. Përshëndetje. Po ule pak zërin e televizorit, të lutem. Okej. Okay. Okej. Okej, okay, ja ku e ula. Okej, okay, shumë mirë. Të dëgjoj. E dëruar gazetarë, po. Tema është shumë prekse. Gratë në Shqipëri, 90% janë të diskriminume. Se po të shofish në të gjitha fabrikat, fasonet e këto, 90% janë gra, janë me paga qesharake. Janë me paga se sharake. Po? Turpi, turpi i botës. Po? Se nana është nan. Edhe në zonjën e funit të shpirtit, ofej nan bandrodi. Po ku pirësin këta për nan, më rinderuar gazetar. Kjo është diskriminimi maj modhi që është bënd. Përsa e përket femrës në Shqipëri. Pa ne urej shëndet të plot, harmoni në familje të gjithë nënave dhe grave shqiptare. Në qartë. Turpi i botës është diskriminimi që është bërë. Falemderit për kohën që ndatë. Ok, të falenderoj edhe unë të falenderoj për telefonatën, do të marrim tjetër komunikim, urdhëroni. Mjësi, ami, mjësi. Mjësi, mjësi, përshëndetje, mirë se vjen në program. Gëzuar, gjitha rrëtave shqiptare e grave. Gëzuar. Po, tani, shiko, përveç urimit që do t'japim, kemi dhe pyetjen e egzeksisut. Janë vlerësuara, të respektuara. Po. Nga në Shqipëni, shiko, emancipimi është bërë që i shpejt, e ka bërë aji me rumi. Pa, që ka futur në shërë qëri, dhjetë, që Shqipëria 100 vjetë shtepës, e u thonë, ka futur aji në shërë qëri e ka ingranuar, po këta tani e ka nëshuar që këti shumë kejtë si sa këtë paraforësi, e ka nëshuar që kejtë për këtë emancipimin, sepse i diskriminojnë për këto punët, jo në pagat barabata, e shumë gjera ti andi, e gjitha të... Me gjitha të përsën i gruaja është, Shqipare është, dhe jetë me sajtë duke esë dhe përë. Po më e rënda është ajo që ka akoma në këto mentalitetet e vëtërandi kur diqojme ato vrasjet e këto. Po, ato janë... Ato janë të të mërshme, i krimin familje, dhe më thënë... S'na vjen mirë të kujtojmë sot, por... Për gjera iqë, për gjera... Biles, po të shikosh dhe njërë, si që shë avokatja që e vrava i shoki. Që në ato dy vajzat... Po, gjyqtarja, ishë gjyqtarja. Dhe pas gjyqtë po ishë gjyqtarja. Pra, në jetë shëqërore ka në njerës kështu të tjë, ose si që pa ma të... Ta ishtë ai prokurorisë në televizion që atë avokatën, të dhunoj atë avokatën. Pra, këtu ka mentalitete, nuk edhe, po të shikoj se me dhe tyra funksionalet më adhore që nuk pritet. Andi, do të pritë i qka tjetër. Po, shumë shkurt, lukëm. Në të që ka të thëmë dikur shkurt fare dhe politika. Do të pa e madhe, tha i plaku, mere plasi, pa. Pra, përsëri, Berisha doli, si që kam thëmë që, po anon shumë nga lindja në Rusi. Pra kjo nuk në avin mirë që ne të integrohemi. Ne presim
Dhe së nëna të, të edhe gruaj nuk gruaj, gruaj Shqiptarë gjithë, po këta, po në aksejnë përsëri të Leninit të Stalinit i Ali. E, kuptoj. Mirë, të përshëndes. A, të po zjatëmi se ka plot. Okej, të përshëndes. Do të shumë disa komente në Facebook në këto komente. Haki Shkopi shkruan, mi mbjesani thot uroj një ditë mbarë, edhe unë të një gjë. Grave thot i uroj gëzuar, se e përket temës thot gratë, jo që janë vlerësuar, thot, por është të i kaluar vlerësimi, thot, shikoni vetëm të shkunur zime, thot, që bëhen në vit. Aris Martin komenton, ju përshëndes nga Athina, thot, uroj nga zemër gjitha nënave gëzuar, më vjen keq, thot, që i ku luli në Holland, i shala vjen me mund në kokë, thot, se natur përoj në gjithë botën. Haxhi Koleci komenton, andi, thot, me këtë qeveri nuk shkojnë për para, se kur blen votën, thot, vjen vlen edhe për të vjedhur. Blerim Thezolli komenton, gëzuar 8 marsin, thot, nënë dhe modrat shqiptare, ditë të mbarë dhe për ju edhe në Blerim, të urojmë të njëjtë një gjë. Giorgio Gio Begaj komenton, gëzuar festën 8 marsin, thot, gjitha nënat dhe gratë në botë. Andi thot, ju urojmë ditë të mbarë dhe pa lodhje, thot, shkëllëzen si nani, okej, shkëllëzen të përshëndes. Mirë mëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se vjen në program, të gjoj shumë mirë. Përshëndetje i dashur gazetar. Sigurisht që edhe unë ju uroj të gjitha nënave të dashura, motrave, vajzave tona të mrekullueshme, të cilat japin një kontribut të vjer për lirinë, për demokracinë dhe për sakrificën e tyre në familje. Sigurisht që fema shqiptare është e diskriminuar barbarisht në barazinë njerëzore dhe morale në vendon tonë. Sepse të cilat gratë punojnë, sakrifikojnë, kanë punuar me tre turne në kohën e monizmit, gratë moshuara marrin një pension qesharak, një pension minimal sa që nuk del për të mbushur barkun me bukë. Ja ky është diskriminimi më i madh që bëhet femrave në tërsi në Shqipëri. Femrat në Shqipëri nuk e gjenë vetëm në politikë. Pra ndaj ne vuajmë këtu që atje në parlament janë grumbulluar një grup burash të pashkolluar, të paedukuar, një grup meshkush jo burash dhe ata nuk mund të qërë bura të cilët diskriminojnë nga zeun e tyre. Po? Dhe me të drejtë thuat, pa që unë jam i persekutuar politikë nga i sistemi komunistë. E do të kalon në një temë tjetër tashi, shumë të çuditshme. Po, shkurt lutem. Dëgjojmë që një pjesë e politikës i ka kthyer syt nga Kremlini, nga Rusia. Nga ajo politikë që na përsekutoi barbarisht. Por mund të them un kam punuar në atë kohë në sektorin e ndërtim montimit ku kishte punë sa të hante qeni, sepse Rusia kishte bërë Shqipërinë me të lëndë. Fabrika dhe uzina, kantiere, topa, mitraloza, armë, raketa, kodion. Kurse sot 30 Europa kurru mund të them, edhe Amerika nuk përfjell asë një fabrik, asë një uzin. E ka kësua Shqiprinë në një ishull të thafë, ku nuk mbina zbari. A kupton, dhe njerëzit për lërgojnë nga zero, për shkojnë të të meruar, të friksuar. Okay. Të janë të pa barabartë. Në Shqipëri vetëm politikanët, pse u do politikanët, përbaj, emigrantët do të fejnë në Shqipëri që ta bëjnë atë zeun si Evropa. Duhet që, unë si përsekutuar politik, i bësirje studentëve, juve intelektualëve, fshatarëve, punëtorëve, akademikëve, të ngrije në kamerë të kryonin partitë re, që të përmbyshin këtë sistem partijak që është kryuar për 3 vjetë. Okej. Për përbarën. Për këtej Shqipërin në një vartë të zburuar. Okej, mirë. Në asme atë dhe tonë duhet jetë adej në Rusia, jo nga Evropa kurru. Falenderi që më gjove. Dakor, falenderoj, të lullë më zgjatëm i dhe kaj shumë. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë mëngjesi. Mirë mëngjesi. Po. Mirë mëngjesi. Po, gëzuar dhe nga naime të të marsin, zonjë. Por da? Gëzuar të të marsin edhe nga naime. Po, gëzuar. Më të po flas? Jemi në studio pra me Andin. Po, gëzuar dhe juve. Okej, Andi është e vlerësuar e respektuar?
Po, po, ja të respektua, po burra sotë, gratë të antesën e të makëti, po me qa di dhurojnë, ku i kanë letët, ku punojnë, ku kanë? Mhm. Edhe që këtu, ne jemi pa bukë sotë, kimi, ku do punojnë? Suna pa bukë edhe neve 60.000 lekë pension, a më ndonë që e ministri për ne më ndonë? Mm-hmm. Rrim pa bukë pa hangë një gjithë tri, 60 vjetë burë, 7 vjetë nga 60.000, unë nuk ma asare pension. Edhe ta tjetër do vijeme në burin, do hajeme në burin, që s'kemi o zma, s'kemi gazetar, s'kemi, që do hajeme, ku do jetojme? Jemi pa bukë pare, të mu jemi gjithë lekë. Mm-hmm. Që do më qatë darovozina ju lutëm. Në e qartë. Okej, okay. Mirë zënjë, të falenderoj, ke shumë drejt faqë që dhe sot një ditë feste bën me dje problematikat, cilat për izvërtetës nuk janë pakta, ne përndaj diskutojmë sot. Mirë më gjesi. Mirë më gjesi. Gëzuar të të marsin. Shumë falenderoj, se uroj tonë grave shqiptare, gëzuar të të marsin, edhe qofshin të lumë të ora gjithmonë, por më habit kur gratë flasin për gratë. Gjaja por është sepse vitë zoti, grusi ka falë disa gjana shumë më të shtira se sa me i shkoj dhe. E vërtet është? Jita, do më thonë na jo gjaja por, qyshë se fjithën e rritet ka probleme me adolishencën, ka probleme me shumë, qisa shtështë momenti me thonë televizor, po, po. Martohet, nëse martohet mund të marrin një derë, mund të marrin një zotni, mund të marrin një burë të i cilje këtë qëtajton. Mm-hmm. Jenë problemi bëhet në anë, ka një probleme vetë, që një është të zonë, linja, shumë probleme tjera, ma së nëjë më së vetullë për diskriminimi që mund gjejnë punë. Mm-hmm. Unë kam 34 vjetë punë, dhe ajo që unë kam pa, është që kur burrat nuk janë barabart në asë një vënd punet me gratë. Sepse burrat dalin pinë kafe tona, me dalin gjithë institucion mund nërë mungitët mungitët me rrën për gratë. Ato gratë duke të me tjena të të puna. Burat dalin pinë kafe dhe nuk i din që kërkuj. Gjenjimi më makinacione me i pështu edhe atër rogë që e marrin qëllë, gjenjimi më makinacione. Tjeta dishta me thonë për burat që dhënojnë gratë dhe për gratë që i dorojnë. Me taman janë qëtu divorcet, po kjo nuk do të thot që gratë janë me gjithu, kjo do të thot që është ju rrit një brez shumë ma i stesum, me një qenë ekonomike shumë ma të keqe, dhe që vetëm problemet ekonomike dhe financiare, kërën probleme dhe gratë normal që janë hapë, si zohë nuk po dorojnë, sot. Ju banë për shtypje tash se gruja po kërkan lirin, se gruja nuk është vegëllë e burrit. Mm-hmm. Kjo është kuptu shumë keqë, gruja nuk është vegëllë e burrit dhe ju bajtire të thonë grave sot. Të mëllojnë vetëm për vetën e tyne dhe shumë dhe familjeve të grave. Masë të ilojnë në tunë e në burët për një ka shatë bukë me ilojnë me vujtë të burat e tyne. Jo bajtë tjere grave të jenë të përgjeqme për rolin që kanë. A e kupëtën se që dhe më thanë me kënë nënë, unë e di, ka sakrificë është privilegjë më e malë në botë që mund të keshë. Nëse ti, si gruë, mihesh e përsekutume, mihesh e këtë qëtajtunë, asë edhe njërë dhe vitëm nuk duhet më fajtu me gjëni, po gjithdo moment duhet me që kryt edhe me bërë divorcin edhe mundal mes me duhet një dojë burri. E kuptoj. Ne shikojmë raste për ditë dhunë si në familje, ne shikojmë raste që burrat edhe aty që asistente që e marrin shkojnë një akim e ju shkojnë pishëm grave, gratë pasojnë e përshpia gratë, punojnë në profesioneri gratë, punojnë vëmet ma të shtia rësot, e burrat kanë të tyre danin e përmanën të një gratë, kanë titulli, po tërpë të vinë, se qa do që të bëhet, gruja është vetë nga natyra është e persekutume. Okay. Do të uroja dhe i herë grave dhe do t'jo thosha ta dojnë vejdin shumë, se nuk i donë kërkush për deshten vejdin, t'i apin vejdit të rëndësi, ta qojnë kokën natë dhe di me onë vejdit bëmën që mëreton. Mm-hmm. Ka që e kaloshin njërë. Falenderit, zonjë, falenderit. Edhe njërë të uroj gëzuar të të marsin dhe të gjohë me të njësi. Presim të jetër komunikim, urdëronje. Urdëronje, uleni pak zërin dhe levizorit, ju lutëm. Përshëndetje. Përshëndetje. Përshëndetje, gëzuar, festën gëzuar, e të marsin. Ja, më lejot të uroj unë s'pari, gëzuar të të marsin. Faleminderit dhe juve gjithashtu dhe gjithë stafit, jini të mrekullueshëm. Faleminderit. Por neve me vërtej kemi të të marsin ti, zoti Amni, zoti gazetar, po të shpre dhimbjen më të madhe, se ne nuk e kemi festuar asë njërë, ka 34 vjetë martes, po pëse se kemi festuar asë njërë? Nuk e kemi festuar asë festa tona kanë qenë shumë të rëmishme. Po pse, zënjë? Nuk e kanë uruar njëre. Sot është 8 marsi, unë mbush 60 vitë dhe nuk e kam festuar asë njërë. Nga e papasmja, nga kështetë.
nuk kemi as rruga, as gjë. Edhe burin që kisha në punë, ma është në pepune. Pra ndaj që i them të gjitha nenave, të luftojnë me shpirt. Si gjithmonë, nuk është festa jonë kjo. Kjo është festa atyre që kanë, kurse ne që s'kemi gjithmonë do vajmë. Kështu si s'kemi vojtur. Okej, okay, më vjen shumë kesh, nuk e kuptoj, në në kushtet ekonomike se ke festuar asë njerë. Jo, shumë kesh. Gjithësësi... 4 vjet, 5, njerë të ta kemi festuar si gjithë soqet që kanë, dhe nuk kemi fest. Ne kemi fest në vimje në spirt. Unë të falenderoj për telefonatën, shpresojmë që 8 marsi që vjen ti të festosh në paske shumë vitesh, edhe mbi gjitha t'jesh një grua lumtur. Të falenderoj shumë, edhe më vjen keq edhe për faktin që u preket drejt për drejt në program. Në këto mendje duhet të shkputemi pak sekonda reklama, po sugjeroni më njëherë me sërish së bashku për të vjuar me temën e ditës me telefonatat në studio dhe komentet në rrjetet sociale. Jemi në studio, flasim për 8 marsin, u pyesim më janë të vlerësuara gratë shoqërinë shqiptare. Ina shkruan në Facebook se sa janë vlerësuara, thotë, tregojnë krimet makabre, thotë, të ngjarjeve të fundit. Megjithatë, thotë, kemi dy panorama. Së pari, thotë, burrat nën hije lozin ku vendojnë pika që sobie se nga gratrojnë, dhe së dyti, thotë, kemi një liri të tepruar, thotë. Kjo do të tregoj festa e 8 marsit, që për fat keq, thotë, ka qenë një fest me nuanca shfrenuese të zhveshura, thotë, para meshkujve. Ku më pas bëjnë edhe viktimë, thotë, dhe ku për një kërkim llogarie të thonë të çoj tek Eni Çobani. Okej, thellosa Mustafa shkruan jo, pra që nuk janë të vlerësuara. Astrid Astrid komenton, juroj të gjitha grave nënave tona, thotë, gëzuar 8 marsin. Fidin e Gjipi komenton, gëzuar, thotë, ditën e nënave grave, thotë, shpresojmë sot, thotë, të dalin në protesta, dhe jo të mbliden, thot, me bukë me vete dhe të dalin dhe të festojnë, në qovë se ndihin veten pa vlerësuar, thot, shoqërit e emancipuar e vlerësojnë dhe respektojnë seksin femër. Nërsa Arben Duro komenton, varet se qëfar edukate, thot, duka dhënë fëmive për shoqërinë asë që bëhet fjallë, thot, janë akomat prapë mbetura. Mirë mëngjesi, marë telefonatën e radhës në studio. Pa. Të lutem, mule pak zërin e televizorit. Po. Po? Që kuna, si të jetë lumë të gratër, burë dhe në të njërësën, në shalan, u veshën nona teza. Në 7-ën, në vlorë, u veshën me teza për sali përishës që mëti, anë një edhe di shumë mirë të mëtë bura, fmi, kalamoj shumë mirë. Së momenti se i ri. Po? Si të jenë të gëzura gratë, kur në gratës të uvranë 26 veta. Uvranë kate kalamoj të vesit të rritërë, edhe u vjërvesh nona në sesa, për i sali Berishës, si ka mundësi, ishte një marshi, ishte një nari në mes bulevardit Tiranës, u vra 4 veta, e ta nona të të zume, që u vra kurët e vran dim, pra, është shumë kështë gjenja. Mirë fjallë, po si për sali Berisha, nga i vendat të shtuket, putën bërë, që ka botë zezat e ullimit, në Shqipëni nuk ka më fest asë 8 marsi, asë 8 marsi, asë si he nuk ka fest Shqipënia. Po? Po nuk i nga të maskaret që rrinë aty në bulevard, e vine njëllën aty për vrami, po pëllim, o zëtëmi nuk ka fest, si të ke fest unë, ku më vrafë mi janë gradet. Anë gjithë? Po. Zëtë i kretetarë, si ka fest unë, si ka fest nona, o zëtë të teza, që a fest e ka nona, që a asë i lej fest, o kopë, uroj këtë në tjereve që ka shpëtu nga rëziku, i se një prishës, rapin dhe kru në fund, dhe që ishë në Spajnë, e unë janë dhe 3 mu shpital. Ato bërë e, ato bërë e hëllaki që nga të nëndisi, a që nënë, që sot ka në mojtë tonë rritë në vërë, o e të një. Okej. Që ka mu si fëmë e me tjo rritë për në mënë, nuk ka pikë torbi, që vërëgjës dhe gjashë vëtëm. Mirë, dakord. Ti e di shumë mirë, sa nia, sot edhe sot do me blinë rritë në talisë, që më mëtë, më mëtë në 126 veta, o sot një. Okej, okay, e kuptoj, dakord. Ku ka 5 këpë nia. Dakord. Dakord, falenderoj telefonatën. 8 mars është ditë ndërkombëtare, gruas, në fakt nuk është vetëm për Shqipëri. Avdyl Blakçori komenton, thotë, mirëmëngjes në ditë mbarë dhe në turën në një gjë. Unë jam i mendimit, thotë, grave i është bërë pa drejtësi, thotë, duke i lënë një ditë. Është pak, thotë, t'i dhurojmë komplet vitin me mirësi, thotë,
Gruaja është nën, grua motër, thotë është vetë jeta që jep jetë, mirënjohje dhe dashuri, thotë pa kufi për gratë. Faleminderit, përshëndes edhe unë Avdyl. Mirëmëngjesi. Mirëmëngjesi, Avdyl. Mirë se vjen në program, që më thua për temën e ditës, pare kam shtypin kemi njërim për gjitha gratë, nënat, vajzat. Para mbi gjitha nuk është për të uruar, po është për qarë, si qarë e zonja më përparë. Po, mirë, është për njërim dhe pastaj do të diskutojmë problematikat. Qarë që urosh grave shqiptare të cilat janë të dhunuara nga mënjesi dhe në darkë. Të cilat dhunohen e para mbi gjitha dhunohen psikologikisht nga puna edhe nga keq trajtimi i tyre që bëhen në përfasonëri shqiptare, të cilat hajnë bukë me gjizë për të mbajtur familjen dhe gjej për këta edhe ju si media du të ngrejnë e sërë. Sot nuk është për të uruar, sot është për të vendosur një fjallë më të zezë në ekranët tuja, për të parë ditë të zezë që kalojnë femra shqiptare. Jo, ne prandaj po diskutojmë, prandaj pyesim që janë vlerësuara... Unë s'mund të përcaktoj programin e ditës, më falë në përcaktoj që më takon mua të futën në të qështje, por të jemi sinqertë, juve si media duhet të investigoni dhe të shikoni në qëfar të rëngje janë katandisur femrat gratë shqiptare. Ashtë për të ardhur keqë, më beso. Ashtë për të ardhur keqë. Unë ju besire të gjithave të dalin të protestojnë për drejtat e tyre. Jo për politike, nuk e të farë me politike, s'ka qështi politike këtë farë. Vesh biles që jam dakord farë edhe me njerëzi që dalin dhe bëjnë politikë në ditët tila, unë zikë së temë, por është për të ardhur keqë për atë shfarëndot. Okej. Mirë, të falenderoj. Të falenderoj për telefonatën, jemi pritur, marim tjetër opinion në studio. Urdëroni, përshëndetje. Uleni pak zërin televizorit, se edhe ju të gjoj. Mirë më gjësi. Mirë më gjësë. Të përshëndes, cilë është opinioni juaj? Opinioni ime është në kjo. Ju aroj gjëzuar fejsën e 8 martit gjithë nënave shqiptare e mota. Mirë po, se kërë e kanë i për të në kajnë këto gratë. Po pse, pse e mendoni ështëtu? E kanë i për se të shi ka edhe që vojnë. Po, më shpi televizor dhe telenovela. Atë telefonët të gjepë. Fëmija ti i thua për dojnë problem, për dojnë gje. Da të dëmbaron kjo telenovela. Dhe më kanë sa kushtet të mira, kanë sa kushtet të mira. Po edhe ato, përsa po të gjojmë të këto ndarje që bëjnë andi. Meri këto fëmije, i këtë për qytetë dhe një hyrje, dhe njëre këtë burë rrugës. Ta edhe burë i ka punuar një jetë të tërë, ta shi, arri ka, gjuaja, themi në skanë të drejtë, janë, meri këti qenë përdore dhe ditë në për qytetë. Sot këtë dionde, ne si bëjtë të zeza, pas te si bëjtë të kuqe, si pas kanë të drejtë këto gra? Kanë të drejtë, edhe e mirë bëjnë që kanë të drejtë. Po edhe jo kështu që, jo të ipën, e ipën kajtën për prapë. Dë gruaja, shkohë ullë të përdo kajtët të gjithë gratë pinë alkohës, të gjithë gratë pinë duhanë. Qërë edukatë do t'ja pasaj fëmije? Qërë edukatë do t'ja? Sot mos e pi duhanë? Po mirë, se dakord, ju po shikoni, ju... Ne themi që ato janë nëna dhe rinë edukojnë fëmije. Edukojnë fëmijë, mbajnë familjen, burën të dherë. Po jo edhe kajtë të dherë sërë jashtë. Në okej. Mirë, dhe akord. Ndo shë po përsa nga bëjme dojë, edhe nuk i vinë mirë dojë të ingruajë. Moralitet të jo, dhe akord, ju... Frigorifer ka, lavatrice ka, stof me korend ka. Po mirë. Ekon me korend ka, më këptër dhe shi. Ekon me korend ka, të shi, të tërë të mirë ati ka. Okej. Që mos e i gratë, qepni natën, qepni qarape, pantalona, kanatire... Ka ndryshuar shumë kohët. Mere hithë, po të veç, që ambe nga hithën plerat, i ki kologash, kur të kefesh të njitesh me kolar dhe me republikit. Okej. Në me plash që ka që hithën. Okej, mirë, të falenderoj telefonarën, kështë opinioni juaj, në të marim një tjetër komunikim studio. Urdëroni! Alo, mirë më njësë, përshëndetje, Andi. Përshëndetje, gëzuar të të marsin.
O gëzuar nën, me gjithë juve, me gjithë nënën tënde, me gjithë motrat e Shqipërisë e gratë. Faleminderit, unduroj çdo të mirë. Të dëgjoj, ç'më thua, janë gratë të vlerësuara, të respektuara, si e shikon në shoqërinë shqiptare? Për sa i përket vlerësimit të grave, ka diferencime, po ka edhe vlerësime. Ka edhe vlerësime. Por ama, ne kemi 30 vite, ndoshta po zgjatem pak dhe bëhem e bezdisur. Po, të gjoj, të gjoj. Ka 30 vite që gratë shqiptare, sidomos këtu i herë në Burrel, ku shofun matutje nuk e di, nuk e maj men që të marrë pjesë në një mledhje, ose në një edukim, ose në një mramje, ose nuk është mirë. Po? Sepse bëjnë dalime partijake. Dhe nuk është mirë. Unë i uroj gjithë nënat shqiptare që të jenë më të vëmendshme ndaj shoqërisë, ndaj shoku të jetës që ka brenda, ndaj fëmijës, sepse po? Gratë e soqme janë rahat, pa mërësisht se nuk kanë punë. Po? Janë rahat me të gjithë të mirat. Unë i kam rritur 5 fëmijë duke la, duke shpla me dorë e me zjarre e me gazë. Sot janë gjithë konditat. Thash dhe njëherë, punë, disa kanë, disa s'kanë, por janë rahat. Gjithë ditën telefonin sa i libër të lujgishtat. Po? Asë gjithë tjetër. Telenovelat nuk është mirë me folë gruja për grunë, po duhet me vathan edhe të metër. Edhe me burrat duhet shkojnë mirë, se kalon një nanë, kalon një babë, kalon një shpi, ka shku një shpi tjetër, edhe duhet të ketë mësimet e asaj shpi atje ku të shkoje. E qartë, e qartë. Edhe nuk duhet t'i kthej fjalë burrit, dhe i bëj thirrje asaj kremadhes, me falë, i bëj thirrje të të kthehet nga fëmija e vetë, të kthehet nga burri i vetë, edhe mos të rjetu vërtit pazarit. Hajde, gëzuar nëna, gëzuar, gëzuar gjithë motrave, gjithë mësuseve, gjithë afesat. Ok, të përshëndes, falenderoj për telefonatën. Zhuljeta Kapa i komenton në Facebook, zuar 8 marsin, thot gjitha nënave. Gratë janë forca kryesore në familje, burrat e përdorin gruan, thot, si pronë. Kjo vjen, thot, nga mentaliteti patriarkal, thot, sot në këtë qeveri, është më vlerësuar sepse në 50% të tyre, thot, drejtojnë. Avdi Peba komenton me mirësande, thot, e gëzuar festën e nënave, motrave shqiptare, thot, paqen gjithmonë lumturin dhe barazin gjinore. Koldushe shkruan, o njërës të mirë, thot, besojni zemrëve, botën e regulon veç dhemshuria e nënave. Mirë mëngjesi. Përshëndetje. Ok, do të marim një tjetër komunikim. Urdhëroni. Po, me report të vërë. Report televizioni një studio, gëzuar të marsin në spari. Gëzuar, faleminderit. Të dëgjoj. Po, dhe qësë jam e ato gazetarit. Në studio jemi, në studio jemi, me gazetarin për fletë. Të dëgjoj. Jepi zonjë. Përshëndetje. Përshëndetje edhe nga naime, edhe njërë gëzuar, ju të gjoj shumë mirë. Po, unë doja përja një thirrje. Po? Doja përja një thirrje. E dë gjojmë. Për Josefina Topalin, Josefina Topalin, ku je? Majlinda Bregu, ku je? Elbina Deda, ku janë këto, ku janë? Po? Edhe doja të thoja për këto, zemra shqiptare mo që janë bërë si manekina. Jo me të infalso, jo me të infalso, jo me... Nuk më përqenë fare, jo këto operacion plastike, jo... Zemra të tjetë të kume bukur nga natyra, jo... Pra nuk të pëlqenë këto që bëjnë këshu operacione plastike gjëra? Po nuk më pëlqenë mo,
Këto shikojnë artistet e Hollywoodit, po ato janë artistet e Hollywoodit, kanë doktorin e tyre personal. Po këto bëjnë një operacion dhe në një tartë me smure, për shembull ose... E kuptoj, shiko, përveç këtyre dy gjërave, unë duhet të pyes eksaktësisht. Ju personalisht, ndjeni e vlerësuar, respektuar në familje, në shoqëri, në vendin e punës? Po, gjë, unë jam pa punë, po kur kam qenë në punë, më kanë respektuar, edhe unë i kam respektuar. Kupton? Edhe këtu në familje, në tim, jam respektuar, si qemi me shqiptarë, kupton? Me gjitha to hasë dhe probleme që kemi në jetë, kupton, po... E kuptoj. Për mua, familja është e shenjtë. Absolutisht. Okay. Po, doja të bëja prapë firë Josefina Topalit, Majlinda Bregut, Ardina Beda, ku jemi? Edhe gëzua testën Josefina, Majlinda. Okej, dakord. Mirë, shpresoj në këtë gjuar, Tirin. Të falenderoj për telefonatën, marim komentin e radhës në studio. Ali, mirë mëngjes, Ati. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjes, Ati. Qa urimi kësot? Andi. Po. Unëroj gjithë nara dhe gjithë motrat, po veçan ti, Andi, veçan ti, uroj, deputetër tonë të Elbasanit e Vis Kuqit, uroj nga zemra. Po, shumë mirë. Cire që u dhënur, edhe policën në Peqini, Andi, që u dhënua në protestutit. Po, e kam dhe. A që si u dhënua jo, protestutja që dhënoj, Efektivën e policisë të Elbasanit, a që u dhënurë të Romonika Kërëmadhi. Okej, mirë, të lutëm. Të falenderoj. Të falenderoj. Po të mos kalojnë në një me thirje për ku të gjonë, për dhunë e tjere, dhe më thëmë nuk në takon në ajo. Ne jemi tjetër mision. Për shëndetje. Ule pak zërin e televizorit, të lutëm. Ule pak zërin e televizorit, po të flisni, unë do ju gjoj shumë mirë. Alo. Përshëndetje. Të përshëndes, zoti gazetar. Gëzuar 8 marsi në radhë parë. Faleminderit, keqe nëna, faleminderit. Unë kam një diçka për të të në. Po, pa tjetër, ju gjoj. Të përmjet e emisionit tuaj. Jam nënë, jam gjyshe, banoj këtu ke shkolla Vasil Shanto. Në përmjet televizorit tuaj bëj një zirje, Erion Veljer. Po. Mbas i kam bërë një 10-15 kërkesa unë edhe këta banorët këtu, i lutem, në që se më dëgjon Erion Velia, me një punë të mira që ka bërë, kam bjellë peme, të gjitha i ka bërë, jemi shumë të kënaqur me te, po? Vetëm i lutem shumë të dërgojë në një jurista, në një tjetër, në përmjet mes lagjeve, të shikojë se qëfar masakre bërë. Me këto tendat, me këto zhurmat, me këto që s'kemi nga hyme, nga dalim. Unë flasë këtu nga shkolla Vasil Shanto të keqe nëna. Dhe këtu, në palatin tonë, numërën e telefonit e kini, kam për kërkesa shumë për këtë punë, dhe nuk janë këtyr përgjigjet, do me të nuk, i kanë në kompjutur dhe të njëtët përgjigje kanë këtyr, një 5-6 që kanë këtyr. Ta shi, dhe vita shkojnë konkretisht këtu, ku do hyjë zërfiksja, ku do hyjë ambulanzat, ku do hyjë... Problemi madhë është. Është një problem të keqenënaj që s'kemi asga hymë, asga dalim. Këshu edhe zhurmat, ne jemi gjyshe, jemi të smurë, i lutem shumë e rjovelijet me gjithë punë të mira që ka bënë periferie, ku do edhe gjitha, të vizit të kella, ja ke shkolla dhe si shando, dhe në qësë aji do të shikoj të arsyshme se unë mund të hyjë si gjyshe, si nenë, me djalin përdore, ose me fëmijë, ose me... Në që se do hy në shtëpi, ande nga do hy, unë do t'i kërkoj farje publike në që se s'kam të drejtë. Të vi të shikoj. Në e kuptoj. Nukën e telefonit e kini, të shtia tje, shikojnë edhe në përmjet është një drejtorie taksat... Kudi unë me miqë i marri, nuk kam që të thejë për këtë punë. Taksave, kështë vërtet, bashkia me taksa për këto lokalet janë bërtu. Por aman, i pagujme dhe neve një qikë më shumë, një se jim pensionista, vetëm të plemë rëhatë se jemi bërë me depresion. Ok, mirëzoj. Këtu ka dhe konflikt të keqenë në nata, dhe konflikt në dërmjetës, të ashtin jemi komëshin.
këtu poshtë. Ashtë i bëhet konflikt që të zire mine kur është ligji. Të zbatojnë të të ligji dhe asë një më te për përveshë ligjin. Okay. Sa jep ligji? Sa metrë katërori jep ligji atëja? Dhe për zhurma, po në orën 11 të natës, ka rasa dhe në orën 1 të natës, po ne mi pleqo të keshë në da. Okay. Pse të rritë? Se të rritë, ashtu, e falenderoj shumë në përmjet e misionit tuaj, policinë e shtetit. Se është një diçka kjo që nëna. Neve kur kemi halle, marim policinë. Kur policia ndrynë, e ka fajnë policia. Atëre, që fajnë ka policia? Ok, mirë zënjë. Të falenderoj, të kuptova mjaft qartë, falenderoj për telefonatën. Marim një tjetër komunikim në studio në këto momente. Përshëndetje. Përshëndetje, urdhëroni. Përshëndetje, si një mirë gëzuar fesën gjitha vedenave shqiptare. Po. Dhe juve për emisioni që organizoni për fesën 8 masit. Të falenderoj. Që më thua atëre, do më thënë? Janë të vlerësuar atë respektuara gratë nënat Shqipëri me... Pa tjetër, ta shi mangësira sa, po që ka jetu për para. Nuk diskutohet që nënat Shqiptare, motrat, vajzat, ka jetu për para dhe demokracia ka jetu. Dhe do e si, nuk diskutohet, po gjerat vogla do ketë, në shdo kohë ka patrë e do ketë. Po e përqishmja është pozitive. Dhe i uroj gëzuarë në nëtë shqiptare ku do që janë. Uroj dhe juve për emisionit. Okay. Ju falenderoj. Të falenderoj, të falenderoj dhe unë për telefonatën. Në këto momente, do të në duhet që të shojmë pak qarkullimin automjeteve në kryë qytetë. Shojmë pak qëfar ndodhë gjatë ditës sotme. Jemi dhe premte, paka shumë është dhe fundit e shkollove dhe administratës, dhe fundit që mund tjetë shumë e ngërkuar, gjithë se si lidhe me Eldin e Radio Taxi Lux për të kuptuar se qëfar ndodhë. Eldin, mirë mëgjesi. Andi, mirë mëgjesi, përshëndetje. Të përshëndes edhe unë, vjen mirë që jemi rikthyer edhe me pamjet. Qëfar situatë kemi sot si ka njësur dita? Po andi sot pritet që të jetë dita më e vështirë e muajit për sa i përket trafikut, sepse ka filluar që në orët e para të mëngjesit dhe deri në këto momente situata e trafikut është rënduar në kryeqytet, me akset kryesore të treja kanë lëvizje me përqendrim të lartë trafiku. Do ta shikojmë me radhë të gjitha akset kryesore, por do t'u jap vendodhjen time. Aktualisht ndodhem në rrugën Sami Fraçëri, pjesa që lidh sheshin Ujëtson me urën e drejtorisë policisë. Këtu besoj andi për gjithë aktiviteti shkollor, sot është përgjysmuar orari i nxënësve, pra i orari të mësimit. Po? Dhe normalisht shumë prindër sot mbase nuk i kanë çuar fëmijët nëpër shkollat sepse orari shkurtuar ditë feste. Besoj kjo ka ndikuar pak në këtë zonë, sepse këtu kemi zonën më të madhe që paraqet paktën jo më shumë se një rreze prej 200 metrash kemi shkollën Dëshmorë dhe Liris, kemi shkollën Emin Duraku dhe shkollën Edi Durambra, një rreze jo më shumë se 50 metra nga larga një artira. Pra shikojmë që rruga Sami Fraçi për momentin është vërshistuar pak lëvizja, por pjesa tjetër që vjen nga sheshi Ujëtson është e qarkullueshme. Do t'i kthehemi pak akseve kryesore andi, po, Eldi, kemi bllokim trafiku në rrugën e Durrësit, fundi autostradës dhe të gjitha kryqëzimet me radhë kanë situatë trafiku. Zona e Laprakës është e pa kalush me krahu i djathtë drejt të paktën nga semafori rrugës Lord Byron deri tek sheshi Rilindja për momentin është situatë me trafik të rënduar. E njëjta gjë është tek segmenti rrugës Kavajës andi, lëvizja që vjen nga kombinati deri pallati me Shigjeta krahu i djathtë ka trafik të rënduar në të tre semaforët. Semafori i Zberishit, semafori i Mistomames, ish Mistomames dhe në rrugën tre dëshmorët, kryqëzimi fundit që afromi pallatit me Shigjeta, për momentin kanë situatë trafiku. Edhe rruga Elbasanit, për momentin paraqitet me situatë trafiku, lëvizja nga Sauku drejt rrugës George Bush. Pra, jo me intensitet lartë, pjesa që vjen drejt fakultetit, por më shumë spikati pjesa nga liceo ose shkolla Kosova drejt UNAZ-ës ka situatë trafiku. Zhvillimet UNAZ nuk kanë shumë probleme andi, të paktën nëse do ishte dhe problemi i lëvizjeve në UNAZ, do ishte me të vërtet një ditë shumë kaotike. Të paktën kryqëzimi i Dombosos, farmacia 10, feri Xhaikos, zbritja drejt stacionit trenin, për momentin nuk kanë trafik, qarkullojnë me flukse të lehta
kryqëzimet. Edhe rruga Bardhyl në të dy krahat qarkullon pa probleme. Bulevardi Zhandar ka fluks trafiku, prezencë të madhe të numrit mjeteve, por deri në këto momente nuk kanë krijuar trafik. Pra ka fluks të lëvizshëm trafiku pjesa që i afrohet kryqëzimit të rrugës Elbasanit. Ndërkohë me qendrën anë jemi okay, qendra të paktën parashikohet që të ketë lëvizje mbas orës 11, për momentin të dy segmentet kryesore, Abdit Optani dhe Suleman Pasha, pjesa që vjen nga kryqëzimi Partizanit Panjor deri pranë kryqëzimit të Nëntëkaçeve, është i kalueshëm dhe pa probleme. E qartë. Edhe diçka Eldi shkurt për rrugën e Kavajës, ndoshta e përmendët, po është ajo që ka goxha një problematik. Çfarë ndodh ditën e sotme? Po, të paktën rruga Durrësit dhe rruga Kavajës zakonisht janë të sinkronizuara bashkë ande. Nëse ka rruga Durrësit, normalisht do ketë edhe rruga Kavajës. Por në këtë orar rruga Kavajës ka intensitetin më të lartë, sepse janë shumë trafik ndarës në mes, i ka dhënë pak lëvizje të nga dalë të rrymave trafikut, sepse trafik ndarëse nuk lënë më shumë se derin dy korsi mjetës që të qarkullojnë në një krah. Për rjedhoj, ka dhe vështirësi krahu që vjen gjithmonë, do më dhënë, më shumë problematik është kombinat pallati me qijeta. Por dhe krahu tjetër paralel, nga, mund të them, nga fabrika mjelit deri tek semafori i rrugës 3 dëshmorë dhe ajo pjesë ka trafik. Por më shumë ngërë që është tek segmenti rrugës Kavajës. E kuptoj, Eldi, dhe shumë shkurt këtë javë ne mbyllim po e themi në disfavorin tonë, pra se ka pasur goxha ditë që kanë qenë me trafik. Shumë shkurt. Po, Ani, me të vërtetë sot është e premte, pritet që të mbyllet edhe një analizë e përgjithshme, kemi qenë në favorin tonë, por sot mendoj unë, Ani, do jetë më shumë ditë me trafik, sepse parashikohet që orari shkollor të mbaroi rreth orës 10:30, të gjithë ciklet e shkollave mbarojnë në rreth orës 10:30 dhe besoj 10:30 deri rreth orës 14 do jetë kulmi i lëvizjeve të mjetëve në ditën e sotme. Eldi, të falenderoj shumë, do të ritakohemi rreth orës 8:35. Faleminderit dhe ju. Ishëm pra me Eldin e Radio Taxi Lux, kjo është situata e qarkullimit të sotme, në përgjithësi e vështirë, me përjashtim të UNAZ-s, shkputemi, pak sekonda reklama, rikthehemi njëherë pas pak drejt për drejt. Mirëmëngjes, përshëndetje. Mirë zëndi. Mirë se vjen në program, që më thua për ditën e sotme? E këseve politika, po kam fest gratët? Jo, kam fest gratë, tani kemi shumë ditë që diskutojmë politikë, të flasim pak për gratë. Të gjoj një sekundë, të lutëm të gjoj një sekundë. Po. Tani, për ditë këta njerës që unë i të gjoj se unë të ndjek nga pak shumë, po për ditë të njerës të flasim telefon, orë sot një. Sot kam fest gratë, tani e politikën dhe t'jam mbyllë e tëre personë që folin. Po pra, temën e kemi për gratë sot. Temën e kemi për gratë. Që mos lagohëm. Oke, e diti që gratë punon gjithë ditën mos t'ishtë? Po? Edhe gratë janë më disiplinuar, që përpahan dy njanë mërë. Edhe këtë po t'vesh në përfirmat, vesh në përfirmat, si të mos ju gazetarët që nuk dini e vini në përgjera. Po t'i shohë, gjysmën janë siguru, gjysmën janë pasiguru. Po? Jo e japin ndjekën në dorë. Dhe kur dalin të gjitha të turullosur nga mashteci. Edhe gjabu e, dhe gjabu pa e gjeni, nga mashteci për i kësa gjabu në hen. Pra e thoni që kanë vështirësin punë? Po da? Thoni që kanë shumë vështirësin punë, bitë gjitha dhe shpunojnë fasoneri, kam shtybin. Edhe ato përgjejë që përshajnë me një mushkje përshajnë. Një edhe dyta nuk ka i farë kontrolës, për këto zopi arma nuk i dje. Po? Genocid Berisha, genocid edhe kë. Okej. Shqipëria do një kryeministë të rizë, nëse nuk ka rrugëzi dhe ma këdu. E qartë, mirë. Mirë të falenderoj, sepse ka edhe një lloj interferimi. Teuta Almuça Bleta komenton, po mirë Moandi, thot, si nuk u bën këto deputetët të ndihmojnë gratë, që 2019-ën, thot, ketë qara grasje, e zonja, thot, që nuk e kishte festuar asë njerë. Okej, mirë mëngjesi. Përshëndetje. Përshëndetje, urdëroni.
Abdyli Sulfi thot nga Belgjika uron festën 8 marsit gjitha nënave shqiptare. Urdhëroni. Përshëndet, ngrije pak zërin të lutem, mos afro telefonin, zërin tënd, jo televizorit. Po, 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 kjo të drejtë Adi. Po, ju dëgjoj. Ne urojmë të gjitha gratë shqiptare gëzuar festa e 8 martit të kenë liri veprimi në të tëra drejtimet mos jenë dhunuara nga burra. Para arsye sepse gruaja ka të drejtën e saj të qeverisin të mbrojë të gjitha të drejtat e saj, jo të dhunohet. Jetën e ka krijuar Zoti dhe e merr Zoti. Si dëgjoj në televizor, i përdhunojnë, i vrasin në forma më të ndryshme. Këta, dhe problemi tjetër është që politika shqiptare duhet jetë me kujdeshme krasi gradet. Gratë kur flasin, duhet a dëgjojnë burrat dhe sidomos politika. Po? Jo të shkoj a një anëshmëri vetëm të karrikja e tyre personale. E qartë. Për sa i përket opozitës, po, shumë shkurt. Duhet mendoj mirë, sepse bëri një marrëveshje në 2017 në të tëra drejtime, në qeverisje, në të gjithë në drejti. Tani bëhet si puna e tyre kalamakëve, lozin futboll, jo e bëre ti golin, jo se bëra unë. Ai që fitoi të ecin drejtimin të vazhdimit. Populli është ai që mendon dhe voton në këtë drejtim, jo si që bërë Lulzim Basha me Monika Krymavi. Këta bëjnë vla vetëm për të mbrojtë pronat e tyre. Okej. Basha ka shtëpinë në Hollandë, Puska e bëmbam në Shqipëri, Basha shko në Hollandë. Pra ndaj duhet mendoj media, duhet flasit më drejtë. Sidomos a i Fatos Ljubonja, e shikoj sepse ka qeni përsekutuar në tërë drejtimet, duhet jetë me kujdeshëm në lerinë e veprimit të flasit. Jo të flasit basë oreksit njerit apo tjatë. Okej, dekord, mirë, tani a jeti vetë se qarë fletë, ti mund tja për shmendimin tënë, po. Dekord, të falenderoj për telefonatën, marim tjetër opinion për shëndetje. Urdhëroni. Shëndetje. Të gjoj shumë mirë. Mirë mëngjes, mendimi juaj. I herë gëzuar 58 masit të gjithë dhe shqiptare ku në që dohën, Shqipëri dhe jashtë kufive. Edhe ju përshëndes ju ose emision. Jeni një emision i mërkullushëm, jo një gjithë ditë. Po? Ale, që më thua për temën e ditës? Gratë, nënat, motrat, vajzat janë vlerësuara, të respektuara, apo janë diskriminuara? Si e shikon ti, si e mendon? Unë mendoj që më merdhe kej për të nënë që foli që parë duke qalë në telefon, është e vërtet, ka nëna, jo ka nëna, për ka shumë nëna, që nuk këtë di se që është 8 marsi, jo që ta festojnë. është një turp shumë i madh për shtetin, për Shqipërinë, që ato nëna nuk kanë bukë të hanë edhe jo të dalin festë. Po? Parnaj, unë i bëjë thirje, pasaj Monika Krymadhit, Lulzim Bashës, që dani në protestë, protestët për mu janë të jetë kunë këti popli, sepse janë shkartin. Aja na nuk ka bukë të hajë, a i delë protest për qefin e karikës vëpë. E nuk delë protest për halët e popit, që më të kujto se i Lulzim Basha edhe ajo Monika Krymadhi për delë për qa halët e gravën, atërë nënëve që nuk kanë bukë me hëngë shpi. Nuk delë për atë, a i delë vunë vetë për karikën e vetë. Parnaj, unë i bëjë thirë dhe këti popit, të ke durim, këto nëna të ke durim, sepse e armja e mira, kër e fillon e ndërton një shpi nga themeli edhe në qatit, nuk ndërtojt më në ditës. Do durim, do pun, do mund, do djers. Po këto, kënë karikët e veta. Oshë turp, oshë gjenat, se oshë e vërtet, edhe i hepët atë përsërisë që aja nënë që do një duke qajtë aty, edhe mu me edhe për qajtë. Oshë turp e faqezis. Oshë skandali me mëthë. Me qartë, një zëdri. Po të të fesh nga fshati, mandi,
të kam respekt shumë të njëk, jeni gazetari mërkullushëm, jeni stafi mërkullushëm, ju dini aty vetëm për të ngju halët që ka kjo popull. Bravo e qoftë, jo bo zoti halal, ju rrugët Allahu mas, jeni të mërkullushëm, edhe ju du me shpi për që apoj që me lartë. Edhe i herë i bojtë atyre nënë dhe shqiptare, gëzuar, po ata gëzimi janë që japit, mi japit gjojë një koraje, po ata nuk kanë bukë me hërën, ose vërtet, ose shumë e vërtet. Të përshëndes, të falenderoj për telefonatën, edhe mesazhin shumë kumë të plotë. Në fakt, sa koshej që i shkrua në Facebook, gëzuar festën e grave dhe të nënave tona, thot kudo që janë, se janë më të mira, thot dhe të pasvëndësueshme, meritojnë shumë dashuri dhe respekte. Të bëhet më shumë, thot, për t'i krijuar kushte dhe favore më të mira në gjitha drejtimet, thot, respekte. Ky është koment nga Sako Sheqi për temën e ditës. Përshëndetje. Mirëmëngjes. Marrim edhe një telefonat radhës, që ndoshta do t'jetë fundit. Përshëndetje. Faleminderit, përshëndetje, Keshti, je një djalë i mrekullueshëm dhe i vetmi emisioni që i shërben popullit. Të falenderoj. Cili është mendimi juaj sot për 8 marsin? Mendimi që ja do ta gëzojmë festën. Edhe gjithmonë gëzime e paqit në jetën e tyre. A janë të vlerësuara, të respektuara gratë shoqërinë shqiptare? Si e shikon? Gratë kanë akoma, ka akoma punë për të bënë ndërsa të kësaj çështje, sepse bëjnë punë të rëndë, ndajnë nga i ndajnë burrat, i rran burrat e shumë fenomene të tilla. Po? Prandaj shoqëria shqiptare qeverit demokratike këtu në Shqipëri duhet ta bëjnë parasysh këtë çështje. Tani un po më lejove do të them një dy llave jashtë kësaj teme. Okej, shumë shkurt lutem. Shumë shkurt, po un nuk flas në këtë, domethënë më shumë të dëgjoj se sa flas. Prandaj do më lësh një dy minuta. Një minutë kohë kemi, më thonë nga regjia. Po ndeshemi me një fenomen thonë qeverit antidemokratike, rama antidemokratik. Pse morë vëllai dashuraj po monton shtetin ligjor? Që nga ripi shoferit, që nga duhani që pish në përklube, që nga lulishtet, që nga të qytetet që po zbukurohen hishëm, që nga turizmi me 6 milion njës vjet e 700 milion euro të ardhura, nga ajo rritja ekonomike 0,5 që e la saliu e qoj në 4, nga 1/3 e licencave të ishin, 1/3 e biseze pa licenca, a i bëri me licenca, zdo gjëshitet me kupona, 200.000 legalizime që Saliu i la si lopa bajgën, kupton të apo jo, i la në okay. Papunësia ishte 19%, a i e qoj 11%. Janë reguluar reforma në pensione, është reguluar reforma në shëndetësi, të shkosh në spitale, këna qoj në punë, a mervesh, janë me qaqap të bardë, infermierët, doktorët rrinë në këmë të pacientëve. Të shkosh në shkolla, shkolla ka filluar për sëmari, sepse kemi njës që i marim dhe i shpjan fëmijit. Okej, mirë zotri. Të falenderoj se nuk jemi më kohë sot për të pritur komunikime dhe telefonata në studio. Edhe një uroj gjithë nënave, grave, vajzave, gëzuar ditën e 8 marsit, ditën ndërkombëtare të gruas. Këto momente shkëputemi, pak sekonda reklama, vjonë të qëndroni me emisionin Shtypi Ditës dhe ju. Pas reklamave, gjeni dhe njërë tyrë sort gazetave, mbi të gjitha prata që humbën në orën 6:30 mëngjesit, dhe në 8:35 shojmë dhe njërë situatën e qarkullimit atomjeteve me Eldin. Deri atëherë, mirë u takofshim.